Një atentat me tritol ka ndodhur gjatë mëngjesit të së shtunës në aksin rrugor Durrës Golem. Burimet policore saktësuan për adrenet se autoveturës tip Benz, të drejtuar nga biznesmeni Ardian Trota, i është vendosur një sasi lëndë plasëse e cila ka shpërthyer pranë vendit të njohur si Shkëmbi i Kavajës. Biznesmeni nga Kuksi ka shpëtuar mrekullisht këtij atentati, teksa Benz i tij u hodh në herë duke u shkrumbuar i gjithë. Drejtuesi 47 vjeçari i Bencit ka marrë dy plagë në trup dhe ndodhet aktualisht në spitalin e Durrësit në ruajtje të policisë. Sipas hetuesve, Trota, person me precedent të mëparshëm penal, fillimisht dëgjoi një zhurmë dhe ndaloi më pas makinën në anë të rrugës. Sapo zbriti për të parë se çfarë po ndodhte, mjeti u hodh në herë me shpërthim të telekomanduar. Policia ka nisur një hetim të detajuar lidhur me këtë ngjarje.